Të nderuar shikues, ky është Ditari orës 9 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Sot është dita e verës, Elbasani si kryeqyteti i kësaj dite i nisi që mbron festimet, Tirana i shtyn për të dielën në pritje të motit me diell. Që në seancën e parë, deputetët e rinj të pagëzuar me emrin Opozita e re votojnë për të gjitha projektligjet që kishte sjellë qeveria. Numri i këtyre deputetëve i pritet të shkojë në 16 persona. Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama dhe 6 deputetë të Partisë Socialiste se janë përgjuar për shitblerjen e votave në Dibër, pjesë e dosjes 184 në prokurori. Në Peshkopi, Basha i bëri thirrje qytetarëve të bashkohen në protestën e 16 marsit për të larguar qeverinë. Pas takimit me Ramën, kryeministri i Maqedonisë Veriut Zoran Zaev komenton situatën e brendshme politike në Shqipëri dhe i kërkon opozitës të mos pengojë integrimin. Rama ripërsërit tezën e rrezikut nga influenca ruse në Ballkan. Zonja dhe zotri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot me Ditari në orës 9 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim gjithashtu do të ndiqni. Familjet që u përplasën me policin dhe përmbaruesit në godinën tek shkolla Petronini në Tiranë njoftuan se shtëpit do të shëmben në 25 mars. Banorët thanë se janë gati të vetë flijohen. Ligjvënësit britanik kundërshtuan largimin pa ujdi nga Bashkimi Evropian. Të njëjtën, deputetët votojnë për shtyerjen e Brexit. Opozita britanike thotë se kryeministria May ka humbur të drejtën për drejtimin e qeverisë dhe kërkon zgjedhje të reja. Të nderuar shikues, me zhvillimet nga aktualiteti në vend, sigurisht dhe me dinamikën e ditës dhe orës që kemi në pritje, do ta nisim edhe Ditarin e këtij mëngjesi, duke u fokusuar gjithmonë tek aktualiteti dhe ngjarjet e ditës sotme. Natyrisht do të kemi në raportim të drejtë për drejtë edhe gazetarët tonë Mariglen Mulla dhe Ornela Joti, të cilat po na presin për komunikim të drejtë për drejtë pikërisht sot në festën zyrtare të ditës së verës, ku ata janë të pozicionuar njëri në Elbasan dhe tjetri në kryeqytet. Sot është dita e verës, që prej vitit 2004 është ndruar në fest kombëtare, por festimet duket se do të bëhen ditën e sotme pa diell. Elbasani e vazhdon traditën, ndërkohë Tirana i ka shtyr festimen për ditën e diel. Jemi live në këto momente me gazetaren tonë Ornela Joti, e cila në fakt ka shkuar drejt Elbasanit ditën e sotme, ditën e festës, duke na përcjell edhe atmosferën nga ky qytet i cili edhe ka traditën e kësaj feste dhe është kryeqendra në këtë ditë. Ornela, mirëmëngjes, mirë se vjen në këtë komunikim. Si ka zbardhur Elbasani sot? Edhe atje pa diell? Mirëmëngjes, Alba. Edhe pse sot Elbasani ka festën e tij, është tradita e këtij qyteti për të festuar 14 marsin, ditën e verës, koha është gri. Por gjithsesi kjo nuk i ka penguar qytetarët që në orët e mëngjesit të fillojnë traditën e tyre të ditës verës. Është një fest pagane, por pavarësisht kësaj qytetarët Elbasanas e kanë mbështetur dhe e kanë quajtur, le të themi, festën e tyre. Kjo është shporta karakteristike e kësaj dite, ku janë ballokumet, ëmbëlsira tipike ditës së verës, sigurisht janë degët e qelura të kumblës dhe mollës dhe fishë të thatë që simbolizojnë largimin e dimrit. Të tilla shporta shohim shpesh në shëtitoren kryesore të Elbasanit, të cilat mbahen në duar nga fëmijë të vegjël. Unë kam disa prej tyre këtu, të cilët ua kanë dhënë nënat e tyre. Mirëmëngjesi. Këtë shporta ka dhënë mami, mund të më tregosh ku do shkosh me këtë? Te karnavalet. A do të keni karnavale? Po çfarë simbolizon kjo sport? Çfarë thon prindrit ty? Ditën e verës. Po diti çfarë është dita e verës? Po, ardhja e verës. Dhe festën e karnavalit do ta festosh në shesh, do të vishesh si? Nuk e di. Çfarë të japin zyshat? Po. Okej, ballokumet kush i ka bër? Mami. I bëni çdo vit? Po. Ti e di si bëhen ballokumet? Po. Si bëhen ato? Me gjallë, vezë, edhe miell misri. Po veroren e ke vënë? Jo. Po kur do ta vendosësh? Sot. Faleminderit dhe kalofsh mirë.
Alba, ndërkohë siç po thoja, ballokumja dhe sigurisht verorja janë elementet tipik të kësaj feste të ditës së verës, së 14 marsit. Mund themi që, siç e thash edhe pak më parë, kjo është festa e qytetit e Elbasanit. Ka startuar me aktivitete sportive, si që ishte ky start i ciklistëve dhe do të vijojë më pas me karnavalet e nxënësve të shkollave pak më tej në shëtitoren kryesore të qytetit e Elbasanit. E sigurisht për gjatë shëtitores nuk mungojnë panajir të ndryshëm, bizhu apo dhe orendit të tjera deri edhe tek farat, sepse dihet që festat të tilla shfrytëzohen edhe për biznese të ndryshme. Gjithsesi, aktivitetet do të vazhdojnë gjatë gjithë paradites dhe do të kulmojnë me koncerte në mesditë dhe deri në orët e vona. Duhet them që festa e ditës së verës ka nisur në Elbasan që dje, ndërkohë që në vitin 2004 kjo fest është kombëtarizuar, është një festë zyrtare kombëtare, edhe pse më së shumti ndihet në Elbasan. Në fakt, Ornela, duket se Elbasani edhe sot si çdo vit tjetër është në festë, duke pasur edhe një agjendë të përmbushur plot për plot që nga orët e para të mëngjesit edhe në vijim për ato që ti na paralajmërove si aktivitete festive. Megjithatë, Elbasani festën e ka nisur që mbrëm apo jo? Aktivitetet dhe festa e qytetit e Elbasanit për ditën e verës ka nisur që në orët e paradites ditën e një dita më parë, që në 13 mars ka kulmuar me aktivitetet me koncerte festive në orët e mbrëmjes, e sigurisht festa që për ta është sot në 14 mars do të vijojë gjatë gjithë ditës. Mund them, Alba, që qyteti i Elbasanit dhe qytetarët e saj janë fanatik sa i përket kësaj feste. Madje ndoshta do ta thosha që kur kjo festë u zyrtarizua dhe u bë një festë kombëtare dhe festë zyrtare në kalendarin e festave të shqiptarëve, pati një lloj xhelozie pasi aso kohë nga kryeministri Nano kur kjo festë u vendos në kalendar për të festuar dhe për të qenë edhe ditë pushimi, pati një lloj xhelozie mes qytetit e Elbasanit edhe Tiranës, aty ku pas 2004-s le themi u zhvendos kjo festë, por gjithsesi qyteti i Elbasanit ka traditën e tij të festimit të ditës së verës. Ballokumet që bëhen në Elbasan nuk mund t'i gjesh në Tiranë apo në qytete të tjera, më së shumti ato bëhen nga ëmbëltoret apo nga furrat e bukës, ndërkohë që në qytetin e Elbasanit familjet e vjetra e gatuajnë vetë ëmbëlsirën tipike të kësaj dite dhe sigurisht ndjekin rritet e kësaj feste pagane. Ornela, pa diskutim, fanatizmi përkthyer në një traditë të ruajtur është për të përgëzuar, pa diskutim, dhe ne e përgëzojmë gjithë qytetarët e Elbasanit, Elbasanin i cili edhe sot po feston si çdo ditë tjetër dhe ty të falenderojmë për këtë komunikim të parë. Do të shohim në fakt se si e ndjejnë vetë qytetarët e Elbasanit ditën e verës. Luela Myftari, gazetari e on, ishte edhe mbrëm atje. Ajo do të jetë edhe sot për të ndjekur aktivitetet e ditës bashkë me kolegen Ornela Joti për të parë gjithçka çfarë do të sjellë dita e sotme në Elbasan. Megjithatë, i rikthehemi atmosferës nga mbrëm. Çdo vit. Ju keni bërë vetë ballokume në shtëpi? Patjetër, është tradita jonë, kështu që normal që do të bëni. Keni bërë vetëm për familjarët apo edhe për të pritur të gjithë? Vetëm për familjarët. Do thuash një urim për ditën e verës? Ju uroj gjithë e gëzuar ditën e verës. Gëzuar për të gjithë, ta kalojnë sa më mirë. A si po kaloni sot? Ju pëlqen koncerti organizuar? Shumë i bukur, shumë i bukur. Sene për sene ne bestoj. Keni bërë ballokume në shtëpi tuaj? O, ballokume, ravonie. Ditë të la farës të s'kej për gjahë. Gëzuar ditën e verës, të gjithëve. Gjithmonë kështu festohet në Elbasan? Po, gjithmonë kështu. Ka shumë atmosferë super gjigant, vin njerëz nga shumë vende, nga shumë qytete, madje edhe nga jashtëtit. E filloni festën që sot në mbrëmje për të pritur ditën e verës? Po, që sonte me atje edhe zgjatë deri në orë të parë të mëngjesit. Ju keni bërë vetë ballokume këto ditë? Po. Është traditë që t'i shpërndani vetëm tek familjarët apo të mirë prisni edhe të tjerët që vinë për të festuar? Tjetër japim kalamaj më më të vejë. Çfarë e dytë? Shtu festohet çdo vit në Elbasan? Po, është shumë bukur, ja kalojmë shumë bukur sot. Keni bërë ballokume në shtëpi? Po. Po verore ke? Po. Se vendoset verore, e di? Për të festuar. Mirë, Gëzuar! Çu festohet gjithmonë në Elbasan? Po, është gjithmonë atmosferë festive. Fillon që mbrëmjen e 13 marsit? Po, gjithmonë 13 mars, pastaj vazhdon edhe me 14 mars.
Elbasani në fest, por Tirana pret ditën e diel për të festuar ditën e verës. Megjithatë, kolegu ynë Mariglen Mulla është pozicionuar në bulevardin kryesor të kryeqytetit për të na thënë se si e ka gjetur dita e verës Tiranën sot. Mariglen, mirëmëngjes dhe mirë se vjen në këtë komunikim. Si është kryeqyteti? Mirëmëngjes Alba, kryeqyteti po përjeton një ditë të zakonshme faktikisht që prej orëve të parë të mëngjesit lëvizjet këtu në bulevardin dëshmorë të Kombit nuk janë edhe aq shumë të shpeshta. Qytetarët vijojnë jetën e tyre, rutinën e tyre, përveç disa zbukurimeve të organizuara nga Bashkia e Tiranës, kryesisht të pemëve këtu tek bulevardi, nuk ndihet ndonjë atmosferë tjetër feste ditën e sotme, Alba. Pra, duke qenë se Bashkia ka penalizuar përkohësisht pikërisht festimet për ditën e verës deri ditën e diel, duket edhe qytetarët janë bindur dhe nuk po festojnë sot. Megjithatë, kjo besoj është ajo panoramë që ke arritur të shohësh dhe ta përcjellësh për ne, pa detaje tjera. Patjetër, kjo është Alba pak a shumë kryeqytetat si tashmë janë duke pritur ditën e diel për të paraqitur për të festuar sipas programit të kryebashkiakut Velia, kështu që kësaj këto 2 ditë derisa të mbërrije diela do të jenë të zakonshme për Natyrisht ne do të presim që të shohim qytetarët në fest ditën e diel. Faleminderit Mariglen. Faleminderit. Ndërkohë, dita e verës në kryeqytet, siç e tham, do të festohet ditën e diel pikërisht me justifikimin e spostimin të kësaj date se sot do të ishte moti vranët dhe me kushte meteorologjike të papërshtatshme për të festuar në kryeqytet. Megjithatë, më e saktë në parashikimin e saj do të jetë meteorologja jon Tanja Porja, e cila na tregon si ka zbardhur dita e sotme dhe si do të jenë orët në vijim pavarësisht se është ditë verë sot. Tanja, mirëmëngjes dhe mirë se vjen në këtë komunikim. Si është moti në kryeqytet Shqipëri dhe jo vetëm, duhet flasim dhe për Elbasanin sot. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues dy CNN, në fakt sa për sqaruar që marsi në klimën shqiptare nuk është një muaj vetëm e diell. Ne në emisionin e mëngjesit tham që në 50 vitet e fundit janë thuajse 50 me 50 ditët me diell dhe ditët me shi gjatë gjithë këtyre 50 viteve në ditën e verës. Në fakt, edhe pse kam shumë eksperiencë në këtë profesion, edhe unë kisha krijuar atë idenë e gabuar që shiko, dita e verës është vetëm e diell, por ka edhe shumica e tyre janë ditë me shi, megjithatë në vitet e fundit ka patur më shumë ditë me diell sesa ditë me shi në 14 mars, për të kaluar konkretisht në kushtet e motit për ditën e sotme në territorin shqiptar, veriu dhe qendra, siç e kemi thënë dhe shumë më herët, do të kenë rreshje të pakta, kryesisht të shira, dëbor vetëm në zonat e thella malore, shira do të jenë të përkohshëm, është çështje e 1 ore gjysmë 2 orë që të fillojnë rreshjet e shiut edhe në Tiranë, por disi më vonë edhe në Elbasan, sigurisht që për të gjithë qytetarët e Tiranës që mendojnë që nuk do të ketë, po do të ketë rreshje shiu, nuk pritet shi në sasi të mëdha, po shi me gjyma, por sasi të pakta të shirave në intervale të caktuara kohore. Pjesa më e rrezikuar e ditës së sotme nga shirat për Tiranën, Elbasanin dhe pjesën qendrore, por edhe veriun, është orari 9 me orën 2:30, ndërkohë zonat jugore, ku dhe sot lokalizohet pjesa më e madhe e vranësirave dhe shirave, kryesisht nga zonat jugperëndimore do të kenë her pas here rrebeshje shiu, po ashtu edhe ekstremi jugor, ndërkohë në zonat juglindore do të ketë edhe rreshje dëbore. Megjithatë, ky është një ngjarje që pritet të kalojë shumë shpejt, sonte në mbrëmje kemi kthjellim gradual të kushteve të motit për të vijuar ditën e premte kthjellimit dhe vranësira, ndërkohë dita e shtunë që është dhe protesta do të ketë mot të mrekullueshëm, po ashtu edhe diela që do të jenë festimet e ditës së verës po aq mot të mrekullueshëm sa dita e shtunë. Tanja, ne të falenderojmë për parashikimin që nuk mungoi as ditën e sotme, natyrisht megjithatë duke parë festën edhe atmosferën aktuale në Elbasan, duket se datat festive janë zakonisht kokëfort duke mos marrë parasysh edhe kushtet aktuale të motit. Në fakt në Elbasan ne do të rikthehemi kësaj hapësire informative duke u përshëndruar tek të rejat nga aktualiteti dhe dinamika politike në vend. Mos ndëshkimi i zyrtarëve që kryejnë abuzime, korrupsion dhe presion politik ndaj medias së pavarur janë disa prej problemeve që shënjuan Shqipërinë sipas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit për të drejtat e njeriut në botë. Raporti i kushtoi një kapitull më vetë zgjedhjeve parlamentare të vitit 2017 që, siç thuhet, çuan në krizë të thellë politikën shqiptare. Dash citon akuzat për blerje votash dhe presion ndaj votuesve.
Pa rregullsi këto të vërejtura nga përfaqësuesit e OSB-s, sipas Dash, zyrtarët, politikanët, gjyqtarët dhe personat me interesa të fuqishme biznesi shpesh ishën në gjendje të shmangnin edhe ndjekjen penale. Korrupsioni vazhdoi të ishte një problem serioz në radhët e policisë. Raporti thekson se media e pavarur ishte aktive dhe shprehu një larmi pikpamjesh, megjithse pati përpjekje për të ushtruar presion politik dhe ekonomik të drejtë për drejtë dhe të tërthort mbi median, duke përfshirë kërcënimet dhe dhunën ndaj gazetarëve që u përpoqën të hetonin krimin dhe korrupsionin. Presioni politik, korrupsioni dhe mungesa e fondeve kufizuan mediat e pavarura të shtypit. Gazetarët besohet se praktikuan vetë cenzurimin, thuat në raportin e Dash. Nga ana tjetër, shkon në 11 numri i deputetëve të rinj që pranuan mandatet e lëna nga PD dhe LSI. Pavarësisht se ishte seanca e parë ku merrnin pjesë, asnjë prej tyre nuk ndoqi punimet, por vendosën që ditën e parë të punës ta kalojnë në kafe. Këto xhaketa ishin i vetmi tregues se në kuvend kishte edhe deputetë të opozitës. Edhe pse zyrtarisht poshtohen në numër në çdo seancë, të 11 deputetët të PS-së dhe LSI-s të mbiquajtur opozita e re vendosën që diskutimet për rendin e ditës t'i bënin në kafe, për të 5 orët e zgjatjes së seancës plenare. Vetëm njoftimi se pas pak minutash fillonte votimi, i solli sërish atje ku po diskutoheshin ligjet. Ky moment u shfrytëzua për t'i dhënë një sy dhe nismave ligjore që duhet votonin. Ironikisht, para se të bënin betimin e seancës plenare, opozitarët e rinj u betuan para kamerave se kishin pranuar mandatin për të bërë opozit. Interesat e qytetarëve që ne kanë votuar, unë, si Alban, mund t'i broj më mirë brenda parlamentit shqiptar, me statusin e deputetit, se sa në rrugë. Në kuvendin e Shqipërisë nuk është thjesht një ardhje për interes apo për të trajtuar çështje të ordinere, por kemi erdhur probleme madhore që ka vendi. Po ju them që sot ne grupi deputetëve jemi organizuar të opozitës. Asnjë koment, kështu gjykoj unë. Faleminderit. Si do të votoni? Si do të votoni? Nuk e di, faleminderit. Ju lutem, ju lutem. Jo, e kam menduar. Pata kemën e mbar, fati që zura dhe vendin e kryetarit me mandat të dhuruar të Partisë Demokratike dhe jam i bindur që brenda 2 muajve, me besim absolut që rreshti këtej në opozita do t'jetë plot, t'jeni më së të bindur për këtë, dhe mos kujtojnë ata që kanë dalë jashtë se janë më të mirë se ne që jemi këtu, do t'jemi zë tepër i vërtet. Në përkraje të këtij zotimi, i dolën dhe kolegët e kampit kundërshtar, që nuk i kursyen duar trokitjet dhe falënderimet, kur Lefter Maliqi i PD-s dhe Enver Roshi i LSI-s morën fjalën në foltore. Falenderoj deputetët e rinj të opozitës. Javën e ardhshme të përforcuar në numër, deputetët e rinj do të shpërndahen zyrtarisht në grupet e tyre parlamentare. Por deputetët e rinj të listës së opozitës në kuvend votuan pro ligjeve të qeverisë Rama. 6 nga 11 deputetë ngritën kartonat jeshil për ligjet e rendit të ditës. Deputetët Ylli Shehu dhe Alban Zeneli votuan të dy kundër ligjit për nxitjen e punësimit. Në miratimin e ligjeve për sigurinë e digave dhe emërimin e një antari të Këshillit Drejtues të Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, deputeti i LSI-s Ylli Shehu votoi kundër, ndërsa deputeti i PD-s Alban Zeneli nuk mori fare pjesë në votim. Të vetmin projekt ligj që e votuan të gjithë pa përjashtim ishte nisma që synon të përmirësoj kushtet e konvikteve. Edhira Hyseni, Lefter Koka i LSI-s dhe Ligoraq Karamelo i PD-s nuk ishin të pranishëm gjatë votimit. Por ka munguar këtë të mërkur protesta masive opozitës përballë parlamentit, por gjithsesi demokratët protestuan me pankarta ironizuese ndaj deputetëve të rinj. Ndërkohë Lulzim Basha ishte në Peshkopi ku tha se Edi Rama dhe 6 deputetë të opozitës janë pjesë e dosjes 184 që ka materiale për shit blerjen e votës në Dibër. Ka munguar këtë të mërkur protesta e përjashme që opozita e bashkuar zhvillon sa herë që ka seancë plenare. Opozita kishte zgjedhur mënyra të tjera për të kundërshtuar mbledhjen e atij që e konsideron parlamenti i krimit. Opozita ju uroi mirëseardhjen deputetëve të cilët zgjodhen të marrin mandatin e deputetit përmes këtyre pankartave ironizuese që ndodhen pas krahave të mi. Por këto pankarta nuk ishin e vetmja formë kundërshtie që kishte zgjedhur opozita. Sërish
Pak kohë nga nisja e seancës plenare nga Partia Demokratike, u hodhën gur dhe shashka në drejtim të Kuvendit të Shqipërisë. Ky gur ra në këmbët e mia Denisa. Nuk ishte qëllimi që të goditej dera, por u hodhën në ajër gurët, pa ditur se cili do t'ishte objektivi. Dhe mëtej mbi kuvend fluturoi ky dron që mbante mbi shkrimin Parlamenti i Krimit. Lulzim Basha ishte në Dibër, ndërsa kuvendi ishte mbledhur në seancë plenare. Kryedemokrati zbuloi për herë të parë emrat e deputetëve që sipas tij janë pjesë e dosjes 184 për blerje të votave në qarkun Dibër. Në këtë dosje janë kapur Gafil, Edi Rama, Damian Gjiknuri, Albena Metaj, Ulusi Manja, Sadria Basi, Tjerim Deu, Paulis Sterkaj dhe 10 jerak tjerë socialist duke për pazare me lalën dhe krimin organizuar për të bler vota. Teksa akuzoi prokurorin për fshehje të dosjes, Basha paralajmëroi. Edi Rama dhe Ymer Lala kanë shumë qef të rinë bashk, kur kjo dosje të zbardhet, bashk do të rinë qelit e burgu 313. Kreu i opozitës ftoi edhe një herë Dibranët të bëhen bashkë dhe të vinë në Tiranë në protestën e 16 marsit. Ne jemi rikthyer në studion e Ditarit me të ftuarin e këtij mëngjesi. Zonja Dhurata Çupi është tashmë në studio me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjeta. Zonja Çupi, zakonisht vinit në këtë studio nga sallat e parlamentit, nga diskutimet në komisione, sot ju vini nga Dibra, atje ku keni takuar qytetarët tuaj, elektoratin, mbështetësit dhe jo vetëm. Si ishte situata në Dibër, si u pritën dhe çfarë prisnin për të shtunën? Nëse më lejoni të uroj gjithë shqiptarët dhe për festën e verës, e feston Elbasani, e feston gjithë Shqipëria, e feston edhe qarku që unë përfaqësoj dhe nga sipas siç më pyetët sapo vi nga qarku Dibër. Ju uroj fest të mbar dhe ju uroj gjithë shqiptarëve vitet që vijnë të jenë më të mira, më të begata dhe më të gëzueshme dhe sigurisht me shpresën që Shqipëria do jetë edhe më e mirë. Urojmë për festa më të bukura. Të gjithë së bashku. Dibra, siç e pat, Dibra ishte me opozitën, Dibra ishte me gjithë qytetarët shqiptarë, dhe ishin qytetarët Dibran, ishin me Lulzim Bashën, me liderin e opozitës. Tashmë Dibranët ishin të gjithë bashkë, ishte një protestë jashtëzakonshme e Dibranëve dje. Sigurisht ishte mbështetje për Lulzim Bashën, por një protestë ndaj kësaj keqeverisje. Dibra është qarku më i vjetër, më i varfër dhe më i vjedhur në fakt. Është Dibra me pasuri natyrore të jashtëzakonshme dhe ndërkohë Dibra është me numrin më të madh pa punëve, me numrin më të vogël të investimeve, me mijëra qytetarë të hequr nga ndihma ekonomike. Kështu që është një Dibër e varfër dhe ka të gjitha arsyet për protestuar. Zonja Çupi, ju përfaqësoni këtë qark dhe besoj njihni shumë mirë problematikat, ata qytetarë, elektoratin që ju përfaqëson, keni pasur komunikime të vazhdueshme ndër vite, jo vetëm javët e fundit. A ka ndryshuar diçka me elektoratin Dibran pas aktit të djegjes së mandateve? A keni vënë re ndonjë kurs ndryshimi, qoftë edhe për besueshmërinë që ata shprehin kur ju takojnë? Patjetër, ne vim nga një humbje si Partia Demokratike në vitin 2013 dhe qeverisja që mori pushtetin në vitin 2013 ju premtoi Dibranëve që do ketë paga të rritura, do ketë investime, do ketë rritje të pensioneve, do ketë rritje të turizmit, do ketë punësime dhe në fakt sot jemi mbas 6 vitesh ku nuk ka paga të rritura, nuk ka pensione të rritura, nuk ka investime në Dibër. Ka rritje të mëdha të taksave dhe shumë biznese ju e pa dje të mbyllura. Pra është një gjendje ekonomike e paparë në 29 vite. Duke besuar në syrin tuaj edhe prekshmërinë nga afër të problemeve, çfarë është bërë këto vite në Dibër? A ka diçka për cilën mund të flasim sot? Në Dibër ka vetëm regres. Nuk mund të themi sot, mbas 6 vitesh kësaj mazhorance, që në Dibër ka progres në një nga fushat e jetës dibranëve. Ka regres të jashtëzakonshëm, ka regres në ekonomi, ka regres në investime, ka regres në paga, ka rritje të taksave, ka shfrytëzim pasurive natyrore. Mos harrojmë që pasuritë natyrore të Dibrës apo të Bulqizës janë të jashtëzakonshme dhe mbetet qarku më i varfër. Prandaj të dal tek ajo çfarë juve thatë, prandaj Dibra ishte mbushur plot bulevardi Dibrës në mbështetje të liderit të
opozitës dhe prandaj Dibra ka arsye pafund për protestuar. Atje nuk kishte më thjesht vetëm demokrat, atje kishte socialist, kishte demokrat, kishte njerëz ndershëm, kishte intelektual, kishte fshatar, kishte qytetar. Pra ishte mbushur bulevardi i Dibrës me jo vetëm me protestën, por dhe me besimin dhe shpresën tek opozita. Në këto epizode paknetësie, cila është kërkesa permanente që këta njerëz kanë, zonja Çupi? Spari, jo vetëm Dibranët, por dhe gjithë shqiptarët duan qeverisje, ne sot s'kemi qeverisje. Ne sot kemi të ndarë pushtetin ekzekutiv që nuk ekziston, kemi pushtetin legislativ që nuk ekziston dhe legislativin që përsëri nuk ekziston. Por themi qeverisje duket si e paprekshme nga ana e qytetarëve, gjërat prekshme me cilët ata kanë komunikim të përditshëm. Ja t'ju them unë, në 6 vite në qarkun Dibër nuk ka asnjë investim publik. Në 6 vite nuk ka rritet pagave, në 6 vite nuk kemi turizmin, jo vetëm nuk kemi fare turizëm, pra është shuar dhe gjithçka dhe një lloj shprese që mund të ekzistonte. Në 6 vite ne kemi vetëm në qarkun, jo vetëm në qark, por në Dibër ishin 5500 qytetarë, të cilët ju është hequr ndihmë ekonomike. Janë 20 shkolla të mbyllura vetëm në qytetin e Dibrës. Pra janë gjëra të prekshme që janë mijëra të rinj që kanë lënë Dibrën. Është Universiteti i Dibrës i mbyllur. Pra janë paknajësia është ndjeshme gjithkund. Pra këto janë paknajësi të artikuluara që ndoshta janë argumente për të bashkuar në protestën e së shtunës. Çfarë duhet presim nga 16 marsi, zonja Çupi? Nga 16 marsi do jetë shumë i fuqishëm se 16 shkurti, do jetë një mesazh i jashtëzakonshëm që shqiptarët duhet bashkohen për të fituar drejtat e tyre. A ju duken bashkuar shqiptarët sot? Unë mendoj që opozita shqiptare dhe qytetarët sot janë tashmë bërë një. Qytetarët shqiptarë janë të pakënaqur, nuk janë të ndarë sot. Mbas 29 viteve, ne nuk kemi të ndarë në socialistë të ndershëm apo demokrat, ne sot të gjithë qytetarët janë bashkë ndaj kësaj keqeverisje. Megjithatë, ajo që bie në sy është se ka deputetë në mazhorancë të cilët vinë nga qarku i Dibrës. A nuk i përfaqësojnë mjaftueshëm? Nuk përfaqësojnë interesat e këtyre qytetarëve në atë parlament? Unë mendoj që jo vetëm që nuk i kanë përfaqësuar, por është jashtëzakonisht e dënueshme si nuk kanë ditur të ngrenë zërin nëse deputetë të Dibrës do të kemi ndonjë individ të ndershëm. Mos harrojmë që deputetët e mazhorancës të qarkut Dibër vinë të komprometuar nga vota, vinë të komprometuar nga dosja tashmë e njohur 184. Kemi deputet, vinë nga raporti i OSBE-dirit në cilën thohet që 20% e votave është e blerë dhe e shitur. Çfarë është kjo dosje, zonja Çupi? Pse janë të përfshirë këta deputetë? Janë të përfshirë sepse këta kërkonin pushtetin me do e mos. Dhe pushtetin ata, nëse nuk e marrin me votën e qytetarëve, e kanë marrë me këto afera të dosjes 184, cilën unë i bëj thirrje edhe një herë gjerasin drejtësisë. Po, kë përfaqësojnë atëherë në sallën e parlamentit, në sallën që duhet ishte e njerëzve? Ata përfaqësojnë ato që e kemi thënë dhe ne, 1 në 3 deputetë mazhorancës sot janë pjesë e votës së pandershme dhe votës komprometuar. Zonja Çupi, besoj se keni pasur mundësi të hedhni një vështrim raportit të dashur, i cili është publikuar orët e fundit edhe për vitin 2018, nuk ka ndryshime drastike ose të konsiderueshme nga raportimi nga viti në vit për Shqipërinë, duket sikur paragrafi ripërsëritet, megjithatë termi korrupsion për vendin fatkeqësisht përmendet plot 28 herë. Ajo çfarë është rënd fakt dhe dhimbshme, pretendohet që nga viti në vit ne të kemi një qeverisje më demokratike, një qeverisje më të mirë, një qeverisje ose të afrohemi qeverisjeve demokratike europiane dhe euroatlantike. Në fakt ne kemi një raport, ashtu siç thoni ju, që si asnjëherë në 28 vite kemi të përmendur 28 herë fjalën korrupsion, kemi të përmendur mungesën e ndëshkueshmërisë për personat qoftë të korruptuar apo të komprometuar me zbatimin e ligjit dhe ne kemi regres edhe në këtë pikë, pandëshkueshmëria, korrupsioni i lartë, përdorimi politik i mediave, këto ishin ajo çfarë gjetjet kryesore të këtij raporti dhe regresi. Megjithatë, përmendet edhe presioni mbi votuesit dhe akuzat për shitblerjen e votës, të cilat ka shpesh janë artikuluar nga opozita. Ajo çfarë ka thënë opozita në 6 vite është që ne kemi të komprometuar votën, ne kemi korrupsion, ne kemi krim në rritje, ne kemi pandëshkueshmëri. Të gjitha ato çfarë opozita i ka denoncuar në 6 vite, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit nuk ka nguruar t'i përmend dhe t'i ripërmend dhe ashtu siç e thatë juve, të përmendi termin korrupsion 28 herë. Duke njohur natyrën, karakterin e palës që keni përballë, sepse kjo tashmë është kthyer pothuajse në një betejë, ju në rrugë, ata në parlament, një opozitë e re në sfond që duket se po e njohin dhe i besojnë madje edhe për reforma dhe ligje të rëndësishme. A besoni se do të ketë vend për refleksion nga pala tjetër? Në fakt, mua edhe si grua më takon të bëj thirrje për dialog. Sigurisht që duhet të ketë dialog, por nëse ne pretendojmë që opozita është tashmë e bashkuar me qytetarët
dhe gjithë qytetarët protestojnë dhe kërkojnë dhe nuk besojnë te ky kryeministër që mund të bëjë zgjedhje të lira dhe të ndershme, sigurisht dialogu me këtë kryeministër për të qenë ky kryeministër dhe për të bërë zgjedhje të lira të ndershme është pothuajse i pamundur, është pothuajse i paarritshëm, sepse këto raporte që ne citojmë më lart, sigurisht janë për këtë qeveri dhe për këtë kryeministër. Nëse përmendim termin dialog, mbi çfarë mund të dialogonit? Dialogojmë për një Shqipëri më të mirë, për një Shqipëri më demokratike, për një Shqipëri me vota të drejta, të ndershme, transparente, qytetarëve, me zgjedhjet parakoshme, me qeveri tranzitore dhe pak të kryeministër. Megjithatë, ju keni vënë re edhe thirrjet e vazhdueshme të ndërkombëtarëve, ju kanë dërguar sinjale për të ulur në tavolinë, pavarësisht se tashmë në rrugë dhe kthimi me hapa mbrapa është paksa i vështirë. Si do të interpretoni ndërhyrjen e tyre që nuk ka munguar as në këtë ngësht të fundit? Unë kam thënë dhe në studiot tuaja, Partia Demokratike në gjithë spektrin politik të 29 viteve është partia me vokacionin më pro-amerikan, apo pro-europian, apo euroatlantik. Mos harrojmë që Partia Demokratike vjen nga vota e lirë dhe vota e mira shqiptarëve dhe vota për ta bërë Shqipërinë si gjithë Evropa. Sigurisht që ka qenë një vendim i vështirë për djegur mandatet, është një vendim i paprecedent. Kemi qenë të detyruar nga presioni i qytetarëve, i mira qytetarëve në 16 shkurt, cilën dhe numri në rritje i këtyre qytetarëve shqiptar. Ne jemi me qytetarët, ju besojmë qytetarëve dhe do të bëjmë gjithçka për një jetë më të mirë të këtyre qytetarëve, për të mos u larguar mira qytetarë nga Shqipëria, për të pasur paga, për të pasur pensione, për shfrytzuar pasuritë tona minerale në shërbim, pasuritë tona natyrore dhe minerale meqense vijnë nga Dibra, për t'ju shërbyer shqiptarëve më mirë dhe asgjë nuk na ndal për të qenë pranë shqiptarëve. Përveç thirrjes për të ulur në tryezë dhe për dialoguar me majorancën për të zgjetur një zgjidhje politike për situatën, apeli i vazhdueshëm i faktorit ndërkombëtar ka qenë për protesta paqësore, duke mos e mohuar se një drejt tuajën, por ju bëjnë thirrje për paqe dhe stabilitet ndërkohë që protestonin në rrugë. Si do të jetë protesta e së shtunës? Paralajmërohet të jetë e madhe, më e madhja në këtë një muaj. Më e madhja në 29 vite do të jetë, do të vinë mijëra shqiptar, padyshim. E kanë treguar, duke ju bashkangjitur protestave ose takimeve që ka bërë zoti Basha në gjitha qarqet, do jetë një protestë e jashtëzakonshme dhe një presion i jashtëzakonshëm i kësaj qeverie. Duhet ta dëgjoj, duhet të ketë sy dhe vesh të dëgjoj thirrjet e qytetarëve shqiptar. Në disa prej protestave të organizuara nga opozita e bashkuar është thënë se do t'ja lini gjithçka në dorë qytetarëve. Pra spontanitetit, ata vendosin, ata flasin, keni thënë zakonisht ju. Po sepse ne kemi djegur mandatet, tashmë jemi gjithë qytetarë. Jemi të gjithë njësoj. Pa diskutim, megjithatë jeni nismëtar të kësaj kauze dhe nismëtar të protestave. Patjetër, nuk e mohojmë. Ne jemi në ballë të protestave, në ballë të kërkesave të qytetarëve. Mos harrojmë, në 6 vite, Lulzim Basha, sekretari i Partisë Demokratike, nuk ka bërë asnjë protestë dhe nuk ka hequr asnjë protestë të dhunshme. Në fakt ju keni të drejtë, sepse vini nga një eksperiencë ku majoranca e sotme opozite djeshme bënte protesta me zjarr dhe flak. Ne kemi bërë protesta vetëm të paqme, protesta, ajo nuk është shëtitje, sigurisht është protestë dhe qytetarët nuk mund të ndalojnë ndaj kërkesave të tyre. Edhe nisma e radhës do të jetë spontane apo keni një plan? Jo, nuk është spontane, ajo është e thirrur, tashmë ka 3 javë që është thirrur, mira qytetarë do të jenë në shesh, do të protestojnë ashtu siç protestohet në gjitha vendet demokratike. Zonja Çupi, unë ju falenderoj që ishit këtë mëngjes këtu. Faleminderit juve për ftesën. Ndërkohë ne rikthehemi bashkë me të tjera informacione. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, ju drejtua klasës politike shqiptare me këshillat për dialog për të mos lënë vendin jashtë Bashkimit Evropian. Në konferencën e përbashkët, kryeministri Rama foli për influencën ruse që nuk dëshiron integrimin evropian të Ballkanit Perëndimor. Me opozitën në blok jashtë parlamentit qarkulluan zëra për një skenar Maqedonas që mund të çonte vendin deri në zgjedhjet e parakoshme. Pavarësisht se dje ishte në opozitë, sot në krye të qeverisë maqedonase, Zoran Zaev mbështet protestat, por kritikon opozitën shqiptare se nuk dëshiron integrimin e vendit. Nga konferenca e përbashkët për shtyp me kryeministrin Rama, Zaev tregon çfarë bëri ai aso kohë e çfarë duhet të bëjë opozita sot, duke hequr vija paralele. Unë si Zoran Zaev nuk isha në opozit para 100 vjetësh. Thjesht 21 muaj më parë isha në opozit, por nuk lejuam të japim përshtypjen para evropianëve se jemi kundër fillimit të bisedimeve të vendit ton me BE-n. Unë lusja leadershipin evropian për vendin tim që të na japin datë për bisedimet. Vetëm nëpërmjet dialogut mund të ketë zgjidhje.
Nga ana e tij, shefi i qeverisë shqiptare foli për Schengenin ballkanik dhe bashkëpunimin ekonomik pa kufi, por ky dhe Bashkimi i Ballkanit me familjen europiane nuk hyn në preferencat e Rusisë, shtoi Rama, duke lënë të kuptohet se kush punon kundër këtij interesi i shërben ndikimit rus. Rusia nuk është një vend tifoz i Bashkimit Evropian, të bashkohemi me familjen europiane. Sa herë që kjo agjencë synohet, aq herë kush nuk është tifoz i Europës pa diskutim që sheh një oportunitet. Me zbatutash, kryeministri shqiptar para përgatiti homologun Maqedonës për të larë borxhin, duke e paguar ai këtë herë drekën e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive, që do të mbahet në verën e këtij viti. Mikprisni dhe ju që duhet të paguani shpenzimet dhe drekës. Ditën e sotme, autostrada Tiranë-Elbasan do të hapet për qarkullim në të dyja korsitë e saj. Punimet vijojnë ende, ndërsa kostoja fillestare është e kaluar me rreth 55%. Ndjeki materialin e përgatitur nga gazetari ynë Angelo Haruni. Në autostradën Tiranë-Elbasan e nisur vite më parë dhe ende pa përfunduar, po kryen punimet e fundit. Qeveria ka parashikuar që të njëjtën e 14 marsit, që përkon edhe me ditën e verës, të bëj hapjen e saj me dy korsi. Duke nisur nga data 14 mars, rruga Tiranë-Elbasan do të hapet për automjetet në të dyja krahat e karrexhatës. Pikërisht në këtë segment do të bëhet degëzimi, prej nga më pas do të vijohet të ecet vetëm në një drejtim deri tek tuneli. Ndërtimi i autostradës Tiranë-Elbasan nisi më 29 prill të vitit 2011. Pas rrugës së kombit, ajo është vepra e dytë më e madhe publike në vend. Investimi nisi fillimisht me një shumë prej $290 milion, të siguruara përmes disa donacioneve me mbështetjen e Bankës Islamike për Zhvillim. Ndërkaq në qershor 2017, përpara zgjedhjeve, Parlamenti do të miratonte marrjen e një kredie prej $35 milion për të financuar koston shtesë të saj mbi projektin fillestar. Projekti do të haste probleme të tjera gjatë zbatimit dhe kosto e tij do të shtohej gjatë rrugës për të arritur në një finale me rreth $450 milion. Afati fillestar për përfundimin e autostradës ishte viti 2014, rreth 5 vite më vonë, rruga është ende e hapur. Në 25 mars, shtëpia Dykatshret e shkolla Petronini Luarasi do të shëmbet. Ky është njoftimi që ka mbërritur nga përmbarimi mëngjesin e së mërkurës tek familjarët. Për A2CNN ata thonë se do të vetflijohen në banesë. Për 4 familjet e kësaj shtëpie në zonën e liçenit artificial nuk ka më qetësi. Mëngjesin e së mërkurës, përmbarimi mbërriti sërish, por kësaj here përmes postës. Sipas dokumentit, banesa do të prishet në orën 10 të datës 25 mars. Pas letrës së marrë, banorët nuk fshehin tronditjen dhe as frikën për atë që i pret. Një nga familjarët, Blerta Dervishi, nënë e 2 fëmijëve, tregon për A2CNN pa drejtësinë që po bëhet ndaj tyre. Ai thot që i kam ofruar dhe nuk kanë pranuar. I kemi pranuar, Aleksandër, i kam pranuar ofertat e tua, i kam pranuar në sy, Aleksandër, më ke dhënë dorën mua femër. Të kam thënë që do firmos në emër të 2 familjeve, unë vetëm do dalë, tash do të firmos unë, edhe nëse nuk pranojnë do t'i firmosim, sepse nuk duhet vazhdoj më ky kalvar kaq i gjatë. Unë fëmijët sot i kam të smur, kanë 3 ditë që nuk hanë, nuk pinë fëmijët e mi. Blerta nuk dish do të ndodhë në 25 mars, por shprehet e sigurt se do ta mbrojë pronën me çdo formë. Shtëpia ime do shëmbet bashkë me mua brenda. Kjo ndërtesë do ndërtohet vetëm mbi kockat e mia dhe mbi gjakun tim. Dhe këtë e deklaroj, dhe them drejt para gjithë. Kjo ndërtesë që Aleksandër Gavoçi bashkë me përkrahët e tij, mbështetësit e tij, do ndërtoj mbi kufomën time. Pas 12 ditësh, Blerta, njërësh efektive policisë, do t'jetë sërish përballë kolegëve. U kërkon ndjes për atë që mund të ndodhë, por kjo është betej për jetën, thot ajo. I kërkoj ndjes të gjithëve, unë do përballem ndoshta. Nuk e di se si do jetë ajo ditë, nuk e di absolutisht. Dhe ta bëj për fëmijët e mi që të kenë një stret më të përpashëm. Unë nuk kam ku të shkoj më. Do të rrezikosh edhe vendin e punës, edhe pse u pezullove një? Do të rrezikoj edhe vendin e punës. Çfarë do lloj vendimi që të merret ndaj meje, le të merret. Unë shtëpi nuk e lëshoj kurrë. Nëna e 2 fëmijëve ka edhe një mesazh për qeveritarët që e cilësuan këtë rast,
vetëm çështje të drejtësisë. Vetëm për të pafuqishmit janë gjykatat, por për biznesmenat, për gjyqtarët, për deputetët, për ministrat, nuk ka gjykata, nuk ka ndërhyrje nga shteti. Kurse për fëmijët tonë jo. Në shtëpinë Dykaçe që stonon me ndërtimet në këtë zonë të Tiranës, 14 familjar kërkojnë ndihmë. Nuk duan banesa sociale, por drejtësi për pronën e tyre, siç thon ata. Pas konfliktit të pronësisë pranë shkollës Petronini në kryeqytet, qëndron ndërtimi i një pallati të ri. Me gjithë përpjekjet, palët nuk ja kanë dalë të zgjidhin çështjen me marrëveshje. Ndërtimi një pallati dhe pjesa takuese në të duket se është molla e sherrit të konfliktit të pronësisë pranë shkollës Petronini në kryeqytet. Sipas dy kontratave sipërmarrjeje të vitit 2015, pronarët e Truallit, trashëgimtarët Gavoçi, të cilëve u ishte rikthyer prona në vitin 1995, merrnin përsipër të ndërtonin godinën shumëkatëshe. Por për ndërtimin e ri duhej prishur godina ku jetojnë aktualisht familja Dervishi, e vendosur aty prej viteve 50 dhe familja Llapaj. Kontratat janë nënshkruar për të zgjidhur me marrëveshje një konflikt disa vjeçar gjyqësor mes dy palëve dhe për të mos ekzekutuar një vendim të formës së prerë të vitit 2014, sipas të cilit familjet Dervishi dhe Llapaj duhet të lironin banesën. Sipas marrëveshjes, familja Dervishi përfitonte në ndërtimin e ri 235 m2, ndërsa familja tjetër 117. Dakordësia u prish më vonë pasi sipas trashëgimtarëve Gavoçi, pala tjetër si kishte zbatuar kërkesat e saj dhe nuk ishte përgjigjur disa ftesave për bisedime. Në një komunikim me A2CNN, avokati i familjeve Dervishi e Llapaj tha se veprimet e përmbaruesve ishin të jashtëligjshme. Sipas avokatit Klodian Reçi, Komisioni i Kthimit të Pronave ka gabuar kur i ka njohur të drejtën e pronës trashëgimtarëve Gavoçi. Ky veprim përmbarimor që po ndodh tek Petronini në rrugën Sami Frashëre janë të gjitha në kuadër të ligjit dhe sipas vendimeve gjyqësore të formës të prerë. Dhe për dijenin tuaj nuk është vetëm një vendim, por janë disa vendime të formës të prerë. Përplasjet e pak ditëve më parë tronditën opinionin publik për shkak se gra dhe fëmijë u gjendën mes dhunës së përmbaruesve dhe policisë. Tentativa e ministrit Leshaj për ta përdorur shkarkimin e drejtorit të Tiranës, Kastriot Skënderaj, si reflektim për situatën e krijuar me familjet tek Petronini, nuk ka rezultuar e suksesshme. Largimi i drejtorit të policisë ishte raportuar edhe më parë nga mediat. Lirimi nga detyra i drejtorit të policisë së Tiranës u transmetua në të gjitha mediat dhe portalet informative fundjavën e shkuar. Të hënën konflikti për pronën pranë shkollës Petronini vuri policinë në pozicion të vështirë. Pamjet e shoqërimeve të familjarëve në sy të fëmijëve, skenave me gratë shtatzëna dhe lejimi i përmbaruesve që shkelmonin dyert ishin të rënda. Fill pas kësaj, ministri i Brendshëm Leshaj doli me një Twitter pas dite ku njoftonte lirimin nga detyrat të Kastriot Skënderaj, e që sipas tij ishte i duri, pasi policia nuk u soll me dinjitet për rastin në fjalë. Në të njëjtën linjë ishte edhe kryeministri Rama një ditë më pas. Ishte padyshim dinjitos edhe reagimi i drejtorit policisë, i cili liroi nga detyra drejtuesin e bluve të Tiranës, duke përcjell një mesazh të qartë se ti je në rregull me ligjin, kur shkon pas përmbarimit nuk mjafton për të qenë në rregull me opinionin publik. Në rrjetet sociale, Lesha i shkruante se vendimi i Ardi Veliut ishte i duri, por mediat lajmin e lirimit të tij nga detyra e kishin publikuar minimalisht 2 ditë më parë. Mjafton një kërkim i thjeshtë në internet për të vërtetuar këtë. Pretendimi që sipas ministrit policia nuk mund të mjaftohet vetëm me zbatimin e ligjit raposht së bashku me tentativën për ta lidhur ikjen e tij me përplasjet e Petronini. Edhe Rama edhe Lesha i gjetën motiv krimit, ndonse për situatën e krijuar te shkolla Petronini, përgjegjësi nuk mban drejtori i policisë, por ai i rendit dhe sigurisë. Në rastin konkret, drejtori i rendit u komandua në krye të policisë së kryeqytetit. Por krahas kësaj, pasi ministri i Brendshëm dhe kryeministri Rama e trumbetuan si një formë dëshkimi largimin e Kastriot Skënderaj, ajo që është më e bitshme është pozicioni i ri që ai ka marrë. Për ministrin Leshaj dhe kryeministrin Rama, policia ishte jo efikase dhe jo dinjitoze dhe vendimi ishte i duri, por Kastriot Skënderaj tashmë është emëruar këshilltar pranë drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit.
Është momenti të shohim dhe zhvillimet ndërkombëtare. Pasi refuzuan mundësinë e një divorci pa ujdi nga Bashkimi Evropian, deputetët britanik votojnë sot për shtyerjen e Brexit. Kryeministria Theresa May do të bëjë gjithashtu një përpjekje të tretë për të kaluar marrëveshjen e saj në parlament javën e ardhshme, edhe pse data nuk është vendosur ende. Bashkimi Evropian tha se ka dy mënyra që Londra të shkëputet nga Brukseli, me ose pa marrëveshje, duke e bërë të qartë se ishte përgatitur për secilën prej mundësive. Qeveria britanike deklaroi se afati i shtyerjes së Brexit mund të jetë i shkurtër ose i gjatë në varësi të faktit nëse ligjvënësit do të vendosin ta mbështesin ujdinë ekzistuese të May më 20 mars, një ditë para samitit të BE-s. Nëse ligjvënësit e aprovojnë marrëveshjen e May-t para samitit në Bruksel, afati për shkëputjen zyrtare do të jetë deri në 30 qershor. Kalojmë tek zhvillimet nga sporti. Surprizat munguan në ndeshjet e mbrëmshme të Champions League, por spektakli jo. Liverpool dhe Barcelona plotësuan 8 e skuadrave çerek finale. Anglezët kishin shkuar me ide të qarta në Munich dhe ja dolën të triumfojnë përballë Bayernit me shifra 3-1. Sadio Mane dhuroi spektakël në shënimin e 2 goleve, ndërkohë që realizoi edhe mbrojtësi shtatlart Van Dijk. Barcelona ka bërë detyrën në Camp Nou duke u kualifikuar përballë Lyon pas fitores 5-1. 2 gola dhe 2 asist për Leo Messin, i cili i kundërpërgjigjet rivalit të tij të përjetshëm Cristiano Ronaldos me performancën e një nate më parë. Këtë të premte në mesditë skuadra do të mësojnë kundërshtarët e raundit tjetër pas hedhjes së shortit. Ndërsa Tirana vijon të jetë e pamposhtur prej vitit 2018. Bardheblut regjistrua një tjetër sukses këtë herë në kupën përballë Laçit me rezultatin e pastër 3-0. Michael Ngosh, lojtari i momentit tek kryeqytetasit, pikërisht sulmuesi shtatlart, shënoi 2 herë ndaj Laçit, ndërkohë që pati vend edhe për mesfushorin Hasani, i cili realizoi golin e tretë. Me këtë rezultat, Tirana shkon e sigurt në duelin e kthimit, teksa është me një këmbë në gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë. Të nderuar shikues, ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Mosndëshkimi i zyrtarëve që kryejnë abuzime, korrupsioni gjerësisht i përhapur dhe presioni politik ndaj medias janë problemet që evidenton Departamenti Amerikan i Shtetit. Në kapitullin për zgjedhjet parlamentare të 2017-s, dashi referohet OSB Odir për akuzat për blerje votash dhe presion ndaj votuesve. Sot është dita e verës, Elbasani si kryeqyteti kësaj dite i nisi që mbron festimet. Tirana i shtyn për të dielën në pritje të motit me diell. Familjet që u përplasën me policin dhe përmbaruesit në godinën tek shkolla Petronini në Tiranë u njoftuan se shtëpit do t'ju shembe në 25 mars. Banorët thanë se janë gati të vetë flijohen. Ligjvënësit britanik kundërshtuan largimin pa ujdi nga Bashkimi Evropian, të njëjtën deputetët votojnë për shtyerjen e Brexit. Opozita britanike thotë se kryeministra May ka humbur të drejtën për drejtimin e qeverisë dhe kërkon zgjedhje të reja. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia e A2 CNN për ditarin e mëngjesit. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju ftoj të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, ju vjoni qëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.